Vatra dhe organi i saj dielli janë një pasuri e pazëvendësueshme kombëtare shqiptare, të cilat fal pasarzve të denjtë të rilindasve tanë kanë mbijetuar edhe shekullin. Jemi këtu në Federatën Pan-Shqiptare Vatra, e themeluar para 105 vitesh nga Fanstiljan Noli dhe Faik Konica. E për të ditur se sa është ruajtur fryma e këtyre rilindasve tanë brenda kësaj vatre, si funksionon ajo apo për perspektiven e saj, ne do të bisedojmë me kryetarin aktual, doktor Gjon Buçajn, si dhe me vatran të tjerë. Federata Pan-Shqiptare Vatra e themeluar 105 vite më parë në Boston nga shoqëritë Besa Besën, Flamuri Krujës, shoqëria kombëtare dhe Dallëndyshja u shndrua në një lëvizje kombëtare shqiptare në migracion. E prir nga dy rilindasit tanë Fanstiljan Noli dhe Faik Konica, Vatra ishte embleme adetarisë dhe e thirrjes për liri, e cila me një zë të vetëm, por të fuqishëm, lëshon kushtrimin për çlirimin e Shqipërisë dhe pengimin e coptimit të saj të dytë nga fuqitë e mëdha dhe shtetet fqinje. Dhe kështu, rilindasit shqiptar, siç shprehet Konica, me krijimin e misionit diplomatik, me rrjedhim protestash dhe me fonde, ndihmuan financiarisht ringjalljen e shtetit të vdekur, duke mos kërkuar ndere, por duke marrë përsipër për detyrimet dhe harxhet. Vatra është themeluar në vitin 1912 me 28 prill, kur është bërë nënshkrimi dhe është fal zyrtarisht themelimi i kësaj organizate. Personat kryesorë ishin Fanoli edhe Faik Konica. Vatra u themelua në Boston, edhe që ishte edhe metet në vërtet kryeqyteti e shpirtëdorë shqiptarëve të Amerikës. Në atë kohë për çudi ka pas shumë shqiptarë. Ndonjëherë kur janë të vuar për protesta të ndryshme, për memorandume, ku janë edhe deri në 30.000 vetë janë bashkuar. Ajo është fillimi i shekullit të kaluar, u një nevoja si të organizohet komuniteti shqiptar këto që të veprojnë si një trup unik, edhe filluan aktivitetet për afrimin edhe për themelimin e saj. Ndër ato që unë bashkuan fillimisht e shoqata Besa Besën, e cila kishte si gazet Diellin, por kur janë bashkuar shoqata Dielli është adaptuar për i Vatrës si organi i organizatës së re. Emni i Vatrës është zgjell në mes dyve të propozuar. Parmena, që ka kuptimin e punës, edhe Vatra, kuptimin e bashkimit Vatra, Votra. Me kalimin në amshim të vatranëve të parë, u lind domosdoshmëria Bartjes së Selisë së Vatrës nga Bostoni te dega e saj në New York, ku më vonë do të blihej edhe ndërtesa e parë në të cilën tashmë gjendet Selia e Vatrës. Jemi bartë në mas 90-ave për arsye se shqiptarët e vjetër, shumica vdiqën, tjerë i kapin mosha, edhe kurse trit nuk u afrohet në ata shqiptarët e vjetër. Një herë u ka thënë kryetari i fundit, edhe këtu nuk ka kush interesohet më, se dishoni për vërtet ta mani Vatrën, merren në New York, prandaj ka këtu. Është ble me paret nedhëna gjatë shumë viteve. Kanë qenë dy fonde. Fondi Binasi, thoshin atë vjetrit, fondi vjetër që kanë bërë shqiptarët e vjetër, me qëllimin me blerë një ndërtesë për Vatrën, Binaja, ndërtesa. Edhe më vonë nga shqiptarët, në të ri, është hap një fond tjetër, fondi permanent, për nevojat për funksionimin e Vatrës. Kryetari i këtyre fondeve ka qenë zoti Agim Karagjosi, që tash është kryetar i Vatrës, edhe ka qenë një rezistencë që të mos i shpenzojmë fondet e mbledhura për me blerë një ndërtesë. Me të kaluar pragun e objektit të Vatrës, ndjehet fryma e dy pishtarëve të rilindjes dhe themeluesve të saj, Fanstiljan Nolit dhe Faik Konicës, ndërsa në fotografitë e varura në përmure flet historia kombëtare shqiptare, lavdisë të cilës i parapriu roli i vatranëve, që më për kushtime vetë mohimi kontribuan lirisë dhe pavarësisë së dheut, njohjes së çështjes shqiptare në botë, si dhe zhvillimit ekonomik dhe kulturor të Shqipërisë.
Fryma Nolit e Konicës është fryma e linjës, është fryma e detarizmit, fryma e shqiptarizmit, idealizmi kombëtar. Edhe në atë frymë është kriju Vatra, me atë frymë është majt edhe për një shekull, ajo frymë është gjallë edhe sot, jam optimista se do të përforcohet edhe do të përcjellin edhe për një shekull tjetër këtë organizatë kombëtare. Ishin ata kolost rreth cilëve u bashku edhe u kriju, jo vetëm Vatra, por edhe komuniteti shqiptar në Amerikë, edhe fuqia e këtij komuniteti, edhe krijimi veti Vatrës u dedikohet atyne. Sot janë të nërum edhe janë të venerum prej shqiptarëve të në Amerikë. Teofan Stilian Noli, klerik fetar, poet, historian, përkthyes dhe diplomat, si dhe Faik Konica, prozator, poet, publicist, kritik letrar dhe përkthyes, janë ndër personalitetet më në zë të rilindjes kombëtare shqiptare. Ata si të tillë edhe përkujtohen nga Vatra me aktivitete të shumta. Në Vatër janë përkujtuar shif pararamjes komunizmit, krejt viti 2016 ishte viti Konica. Noli është përkujtuar me rastin e 50 vjetorit të vdekjes. Është përkujtuar këtu, përkujtuar në Boston, ku është kisha që ka themeluar Noli, edhe në kohë natyrshme, për shembull, kur është kremtuar dhe 60 vjetori i diellit, ka shumë raste që këta përkujtohet. Ndërsa në bashkëpunim me bijtë e nacionalistëve vatran, në selinë e Vatrës këto ditë është përkujtuar edhe për vjetori i ditëlindjes së Mithat Frashërit, sepse atë bëri të madh jo vetëm të qenit biri i Abdyl Frashërit si dhe Nepi Samiu dhe Naimit, por janë personaliteti dhe puna e tij ato që e radhisin në pjedestalin e adhletarëve që kanë krijuar dhe kanë bërë Shqipërinë. Ti zemra tona me idealin rore, rrugën e jetës tonë të përgjakur hynorë, promëse ti në ndriqorë. Veprimtaria e shumanshme politike dhe diplomatike e Vatrës përbën potencialin më të madh intelektual dhe ekonomik të migracionit shqiptar në SBA, e cila kohën më të lavdishme pati prej vitit 1912 deri me 1920. Ishte kjo periudhë kur në qershor të vitit 1917, në prag të luftës së parë botërore, Vatra hapi edhe fushatën historike për shpëtimin e Shqipërisë me një hap prej qindra mijëra dollarësh, duke treguar forcën e saj në një kohë kur troj shqiptare ishin në zjarr, fqinj tan kishin pushtuar komplet vendin dhe pavarësia e Shqipërisë pothuaj ishte e humbur. Miqt anglez me Eddie Duran dhe miqt amerikan që ishin pra shqiptarëve me Erickson, uzuan shqiptarët që të organizoheshin dhe të bënin lobim, të bënin, se s'kishin as diplomaci asje, përmes Vatrës që të bënin lobim për të mbrojtur pavarësinë e Shqipërisë në konferencën e ardhshme të Parisit. Atëherë, ata kërkuan që Vatra të organizonte një fushat të madhe. Dhe sinjalin e parë e dha doktor Mihal Turtulli. Doktor Mihal Turtulli ishte një nga patriotët intelektualet e kohës, i cili ishte caktuar nga Vatra si ambasador në Zvicër. Pra, në kohën që s'kishim shtet vetë, Vatra kishte ngritur rrjetin e diplomacisë. Kishte dërguar Mihal Turtulli në Zvicër, Mithat Frashërin në Zvicër, në Luizianë, kishte caktuar Mehmet Konicën në Londër, kishte caktuar Kos Çekrezin në Washington dhe pak a shumë e kishte mbuluar të gjithë shërbimin sepse s'kishim shtet. Prandaj të Faiku në mungesë të shtetit të vdekur ishte Federata Vatra që luajti rolin e shtetit. Atëherë Vatra në datën 3 qershor në mëngjes ka nisur fushatën e madhe që i parapriu poezia e madhe e famshme e Fanolit, Nëna mos ke frikë se ke djetë në Amerikë. Sa kërkon dhe sa të duhen, burrat nga detyra ndruhen, trimi mirë do t'jap, s'kurse në jetën as parat, hidhni tok dollar, të mos mbetemi të sharë, mbau nono, mos ki frikë, se i ketë jenë në Amerikë. Do të ndihim pa kursyer për ty nëna jo në vyrë, që me dritë e ndërë të thurresh dhe me bijtë e tu të mburresh.
cila nënë lyparan, cilët bi me shpirt si dhan, mbahu nënë, mos ki frik, se i ke djemt në Amerikë, armë dhe fishek mblidhni, qesën dhe shpirtin hidhni, për lirin e vendit ton, sot, se nesër është vonë, jepni, nënën të shpëtoni, kom e vatrë të nderoni, mbahu nën, mos ki frik, se i ke djem në Amerikë. Vatranët dhe emigracioni shqiptar anë kënd botës brenda kësaj fushate rreth një vjeçare arritën të mbledhin mbi $150,000 apo 3 fishin e shumës që nevojitej me të cilën u paguan delegacionet e shqiptarëve të Amerikës dhe të Rumanisë, si dhe u financua delegacioni shtetëror i Shqipërisë, shpjegon Greca, sipas të cilit në grumbullimin e tyre morën pjesë edhe shqiptarët e Argjentinës, ndërsa emrat e dhuruesve të ditës së parë të kësaj fushate, e cila vazhdon për gati një vit, edhe sot rrin varur në murin e Vatrës. Shqiptarë kanë zbrazur xhepat, po të lexosh ato rekordet atë, kanë zbrazur xhepat, edhe çfarë kanë pasur me vete të kursyer për të çu familjeve të tyre në Shqipëri, i kanë dhënë për këtë fushat. Fushata quhej Të shpëtojmë Shqipërinë. Bile tregohet një rast aty që shkruhet që thot një punëtor, thot një me mbiemrin Panariti, vine nga fshatrat e Korçës, i kishte dërguar lekët më para në Shqipëri, s'kishte thot dhe kishte një orë dhe xhaketën dhe i hoqi të dyja. Pas fushatës për shpëtimin e Shqipërisë, qeveria që ka dalë nga Kongresi i Lushnjës, qeveria Sulejman Delvinës, i ka financat zero. Atëherë përsëri trokitet tek Vatra. Vjen këtu Mitat Bej Frashëri, i dërguar nga qeveria dhe kërkon organizimin e një huaje kombëtare. Huaja kombëtare ka filluar në vitin 1920 nga janari dhe mendoj që të mbyllej në 28 nëntor të 1920-s, ishte momenti kur do ikte Mitat Frashëri. Por komisioni mendoi që duhet ta zgjaste dhe e çoi deri në korrik të vitit 1921. U arrit që të mbledhesh sipas llogarive të FAI Korricës $197,072, 89 cent. Kjo, me shumën e sotshme, është gati $5 milion e konvertuar. Unë bashkohem me një koment që ka bërë njeri, ai që ka marrë më shumë bono, këto pra të huas kombëtare, ishte shqiptari Fasli Panariti dhe i thanë, ai kishte dalë fituar nga lufta parë-botërore, në fakt dhe mendoi që kishte rreth $100,000 të ardhura dhe ai çoi më shumë se $6,000 atje, edhe i thonë që po mirë, po nëse shteti jot falimenton. Ku shkuan dollarët aty? Ç'më duhen dollarët nëse s'kam shtetin? Kjo ishte moto pra që i bashkoi shqiptarët. Këto janë dy ndihmat më të mëdha të Vatrës dhe dhënë si hua shteti shqiptar, një hua për të cilën ka shumë polemika nëse është kthyer ndonjëherë, mirë po rrugtimi i Vatrës nuk ndalon. Veprimtaria e Vatrës ka, o thonë, është e larmishme, por kryesisht është e përqendruar tek veprimtaria për interesin kombëtar. Në të kalumen ka bën memorandume të ndryshme ndërhyrje tek shtetet e huaja për të ndihmuar pavarësisht Shqipërisë, masandaj për të ruajtur pavarësinë, për të ruajtur trojet, janë bërë veprimtarina të ndryshme për të shpëtuar jugun e Shqipërisë nga Greqia, për të shpëtuar nga coptimi i mëatejshëm. Momenti më interesant është kur Noli ka takuar presidentin Wilson në 1918 me 4 korrik, kur përfaqësues kombeve të ndryshme kanë shkuar tek varri i Gjergj Washingtonit, edhe në atë rast i ka thënë Shqipënia është në rrezik marimin e luftës parë botërore që të coptohet edhe më tepër. Ai ka premtuar se do ta ndihmojë. Roli i komunitetit shqiptaro-amerikan si dhe premtimi mbajtur i presidentit amerikan Woodrow Wilson ishte kyç për bërin e Shqipërisë, ndërsa Vatra vazhdoi të përgjigjet kushtrimit të dheut, siç ndodhi edhe gjatë luftës për çlirimin e Kosovës, thot Buçaj. Kemi mbështet me shtyp, e kemi mbështet me protesta, e kemi mbështet edhe financiarisht, domethënë sa kemi mund. 98-ën kemi shkuar, kemi
duhet I kemi dorëzuar Ministrit Financave të asaj kohë që është kryeminist në zyrën e Kosovës një shek $40,000. Herë mas tjerë më dhe kemi marrë pjesë edhe në fushatat që kanë bë LDK-ja u organizatat e kosovare. Po bashkëpunimi në vërtet është shumë më I afërt e më I mirë me Kosovën, me shtetin e Kosovës, që thonë, po edhe me Shqipërinë kemi kështu kontakte. Pikpamje financiare duhet të përmendi me rastin e 100 vjetorit Vatrës, Qeveria e Kosovës, Ministria e Diasporës, nuk e kemi kërkuar, por na ka dërguar €10,000. Edhe mandej kemi nënshkruar një kontratë me ta që do shpenzohen për publikimin e albumit historik. Nga Shqipëria në atë kohë na kanë ardhur $33,000, edhe ato do të shkojnë për shpenzimin e këtij albumi. Brenda arkivit të Vatrës janë të ruajtura dëshmit një shekullor të zhvillimeve historike të trojëve shqiptare, por për fatin e keq ato ende nuk kanë arritur të digitalizohen. Shpresojmë se në një të ardhme do të sigurojmë fondet edhe do të bëhet digitalizimi, se arkivi Vatrës ka vlerë historike për Vatrën, për kombin shqiptar, por edhe për Amerikë. Ne shpresojmë se në një ditë do të amrejmë. Ne kemi biseduar edhe kemi premtuar se do të përgatisim dhe do të botojmë një album historik të 100 vjetëve të Vatrës, me 100 kapituj, për çdo vjet një kapitull. Megjithse Gazeta Dielli ka pasqyruar gjithmonë ngjarjet e Vatrës si një zëdhënëse e përkushtuar, mungesa e broshurave për aktivitete të shumta të Vatrës të bie në sy po ashtu. E kemi bërë një projekt broshure me rastin e 100 vjetorit, me ashtu, por kemi në plan krijimin e një farë broshure praktike që mund të merret edhe në një prej faqeve të asaj të ketë edhe formularin e regjistrimit. Ndërsa një aset I çmueshëm I cili mungon kësaj organizate të lavdishme është rinia dhe fryma e saj. Rinia e ka vendin plotësisht në disponim të Vatrës, por fatkeqësisht ndoshta ne nuk kemi ditë që t'i joshim, megjithatë ka një numër të rish që janë të interesuar dhe janë idealista. Marian Cubi, arktar dhe antar bordi I Federatës Pan-Shqiptare Vatra, I cili është I nderuar për përgjegjësinë e besuar rreth këtij fondi mjaft të rëndësishëm për mbarvajtjen e organizatës, thotë se Vatra filloi me një fond modest të organizatave të shkrira në të, ndërsa vazhdon të mbahet edhe sot e kësaj dite nga antarësia e vet. Vatra mbahet nga antarët e Vatrës, të cilët e kanë antarësinë $100 në vjet, dhe ato $100 praktikisht e mbulojnë edhe abonimin e gazetës Dielli, por edhe antarësimin, dhe si e tha, ndoshta kryetari më parë është një numër I 700-800 antarëve në për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe që ata paguajnë ka $100, por kish me qenë mirë po të kishin pagu rregullisht çdo vit, ose të ishte numri edhe më I madh që ne shpresojmë se do të jetë një ditë. Pastaj pas antarësinave të Vatrës, është edhe kontributet të ndryshme që japin antarët e Vatrës dhe normalisht aktivitetet që bëhen si kremtimet për 28 nëndorin ose pavarësinë e Kosovës me 17 shkurt, gjithmonë lanë nga një sumë jo fort e madhe, por lanë nga një sumë të hollave të quajsh si profet. Në kuadër të Vatrës funksionon edhe fondi për student, nga I cili për çdo vit përfitojnë 10 student shqiptaro-amerikan. Ka shumë dekada që është formu fondi studentëve, që ashtu quhet, sot drejtohet nga zoti Mithat Gashi, profesor në një nga universitetet e New Yorkut, dhe ai fond ka arrit diçka me $100,000, nuk I di sakta, nuk ishte sot Mithati, por në vërtet është një nga vendimet që ka marrë Vatra që mos të përdoret, mos të shpërndahet fondi, mbahet sikur me thonë total, por vetëm interesi vjetor përdoret për bursat e studentëve, që është më tepër simbolike se sa një bursë që marr një student. Por po thuja në vit ndoshta 10 persona, 10 studenta mund ta marrin nga $1,000 apo sa ka më qenë çat vit
interesi. Kuptohet kriteri duket më e rëndësishme ose prioritet ka në qoftë se studenti është biri një vatrani ose stërnipi një vatrani, e dyti kriter është që tjetë në zonë si mirë, tjetë i shkëlqyshëm apo ashtu, dhe atër pastaj vinë dhe shqiptarët që mund me plotësu kushtet si studentat e mirë dhe tjenë në komunitetin shqiptar-amerikan. Dielli si organi vatrës është gazeta më e vjetër shqiptare themeluar nga Konica dhe Noli dhe vlerësohet si dekani i shtypit shqiptar. Të dhënat brenda arkivit të vatrës tregojnë se në mungesë të një gazete shqipe e cila do të mbronte të drejtat kombëtare të shqiptarëve pas mbylljes së gazetës Kombi të Sotir Pecit në Boston dhe të revistës Albania të faj Konicës në Londër, atëherë Noli dhe Konica dakordohen për botimin e gazetës Dielli, e cila pa dritën me 15 shkurt të vitit 1909 nga shoqëria shqiptare Besa Besën, duke u bërë për pak kohë organ kryesor i shtypit shqiptar të asaj kohe. Ata ishin në varfëri ekstreme që të dy. Edhe Noli tregonte në ato barcoletat, se të gjitha fjalimet e veta i kishin me barcoleta. E thonë që kur ne editorim gazetën Kombi, kishim vetëm një palto që e hidhim sipër ku dilim jashtë për të marrë shkrime ose për të bërë intervista. Po kjo nuk është e vërtetë, pse nuk është e vërtetë që ne ishim dy veta me një palto, ne s'kishim asnjëtën. Pra, për të treguar atëherë që ata njerëz idealist, megjithëse punonin tan ditën në punë të rëndomta me lodhje fizike, arrinin dhe të bënin gazetën. Po problemi ishte se ku do ta çonin gazetën, se pjesa më e madhe e shqiptarëve ishin analfabet. Atëherë u duhej që të shkonin konak në konak dhe t'u lexonin gazetën. Kështu që në një farë mënyrë Dielli është bërë edhe si shkollë për të mësuar shqipen këtu. Praktikisht, Dielli është edhe më i vjetër se vetë Vatra, sepse u themelua 3 vite para saj, fillimisht si organi i shoqërisë Besa Besën, e cila së bashku me Diellin bashkoi asetit me Vatrën, duke u bërë njëra ndër shtyllat e formimit të saj. Gazeta Dielli ka pasur fatin e bardhë që në krye të saj të kishte mendje të ndritura siç ishte Fan Noli dhe më vonë Faj Konica, i cili me mbylljen e revistës Albania vjen nga Londra dhe vihet në krye të saj. Punoj një vit me shoqatën Besa dhe Faiku ishte Faik, ishte njeri që nuk kënaqej, domethënë edhe me vlerësimin, pavarësisht se mund të ishte i pavlerësuar nga ana financiare. Gjithsesi ai e mbajti një vit Dielli dhe në krye viti bëri një editorial dhe tha që kur njeriu ka përshkruar një copë rrugë, ulet mbëudh në një stol, edhe shem mrapa se çfarë ka bërë. Edhe thotë, ne kemi bërë gjitha të rrugë, por shpresojmë që Dielli do të vazhdojë të ndriçojë shqiptarët edhe në të ardhmen. Fillimisht editori ishte Kristo Floqi, ndërsa menaxher Kristo Kirka, një adhetar ky me merita të mëdha, sidomos kundër ndikimeve greke, me që Vatra kishte gjithmonë një shemër, organizatën panhelenike greke, e cila ndonë si ishte kundërvën gjithmonë, Vatra ja doli të mbijetojë dhe të realizojë rolin e saj në të mirë të Shqipërisë dhe të kombit shqiptar. Dielli ka përcjellë jo thjesht një mesazh, ka përcjellë një program të lëvizjes kombëtare shqiptare dhe ka kërkuar që në numrin e vet të parë, më 1909 ishim në Turqi, ai kërkoi qartazi një platformë kombëtare dhe kërkoi Shqipëria të kishte me Turqinë vetëm disa pika bashkimi, dhe kjo ishte Ministria e Luftës dhe Ministria e Jashtme, domethënë këto ti kishte Turqia, ndërsa të gjithë gjërat tjera që kishin të bënin me kulturën tonë, Dielli donte shqiptare. Kërkonte gjuhë shqipe në shkollat shqipe, kërkonte që të gjithë nënpunësit të flisin shqip, kjo t'ishte standard. Pra, s'mund të futej një njeri që s'dinte gjuhë shqipe, të futej në qoftë në administratën civile, qoftë edhe në shkollat shqipe. Po ashtu kërkonte shkëputjen e shkollës nga feja. Gazeta Dielli në rrugën e saj të gjatë kishte edhe peripeci të mëdha si e ndaluar nga turqit, nga mbreti dhe nga komunizmi, ndërsa një pjesë atyre që i kanë dhënë dritë Diellit kanë ngrënë edhe plumbin, pohon Greca. Bari Omari e ka edituar Diellin për 6 vjet, por njeriu që ka meritën që e bëri gazetën të përditshme ishte një nga intelektualet më të formuar të asaj kohe, shumë gjuhësh ishte dhe ai, pra ishte poliglot, ai ishte Kosçe Krezi.
Kosçe Krezi në nëndor të vitit 1914 e bëri gazetën të përditshme. Pra ishte para gazete përditshme në botën shqiptare. Kështu ishte Bari Omari, kështu ishte menaxheri Kristo Kjerka, kështu ishte Aqif Përmeti, i cili ka meritën e madhe që krijoi dhe trupat e para vullnetare me bij të vatranëve dhe i çoi të shpëtonin Shqipërinë në vitin 1920, që bashkë me bandën muzikore të Vatrës shkuan dhe 200 luftëtar vatran, bij të vatranëve që ishin stërvitur këtu nga viti 1916 deri 20. Në shkurt ata shkuan dhe ndihmuan jo vetëm Komisionin Ndërkombëtar që ndante kufit e Shqipërisë sidomos në pjesën jugore, por ndihmuan edhe në luftën e Vlorës. Madje nëse ka një hymn, ajo lufta e Vlorës, muzikën e saj e ka bërë ish dirigenti i bandës së Vatrës, Tomanasi. Gjithsesi, Gazeta Dielli vazhdon të dalë sot e kësaj dite, ajo është e përditshme në online, por është e përmuajshme si gazetë në print. Është e vetmja gazetë që vazhdon e del nga shtypshkronja, e kohës së rilindjes kombëtare, dhe për çdo 28 nëntor ajo del me gati 120 faqe. Është një numër festiv që kujton gjithë të historinë që kemi përshkruar. Gazeta Dielli vazhdon të jetë organ dhe zëdhënëse e Federatës Panshqiptare Vatra, ndërsa Vatra është i përkushtuar në mbledhjen e anëtarëve të devotshëm si dhe adhetar, me një të kaluar të pastër që të mund të jenë në shërbim të adheut kurdo që kërkon nevoja. Një nen i kanonorës, i original, thotë se në Vatër nuk pranohen ata njerëz të cilët përkrahin ekstremizmat, revolucione, terrorizme, ku dion. Por na e kemi shtuar një amendament që të mos pranohen as ata antarë të cilët gjatë diktaturës komuniste, slavo-komuniste, o gjatë sunimit serb, si kanë ndihmuar për zbatimin e masakrave që ka bën, edhe krimeve që ka bën sigurimi Shqipëni ose udhba në Jugosllavi. Edhe nëse pranohen, kështu ishte shprehja edhe vjetër, nëse pranohen gabimisht, masandej i nxirren nga përveç asaj, përjashtohen ose nuk pranohen ata antarë, të cilët sabotojnë me sjellje të ndryshme, të i shahet, të i kritikue udhëheqësat, të i shkaktuar përqamje, edhe të i krijue kështu mosmarrëveshje me organizatës. Përderisa porosia që vjen nga Federata Panshqiptare Vatra është idealizmi kombëtar, sepse mendon Buçaj, nacionalizmi shqiptar nuk e ka kuptimin ekstremist për dallim nga kombet e tjera, por ai idealizëm don të thot patriotizëm dhe shqiptarizëm. Për gjithë shqiptarët, porosia është që këtë idealizëm edhe këtë frym vllaznore ta majmë gjithë edhe ta ushqejmë. Për klasën politike, porosia është komi shqiptar përjeton sot në rrethana të cilat janë të favorshme, ndoshta më të favorshme se ndonjëherë në histori për interesat tona kombëtare. Duhet që klasa politike, mendimtarët edhe ata që veprimtarët, qoftë institucioneve kulturore edhe institucioneve qeveritare shtetërore, të mos e harrojnë asnjë moment që ta shfrytëzojnë sa më mirë këtë kohë, sepse kjo kohë mund të ikun e nuk kthehet më. Federata Panshqiptare Vatra shkroi fatin e popullit shqiptar, ndërsa Gazeta Dielli si organizai si një tribun ju dha zë aktivitetive dhe ngjarjeve të cilat bën Shqipërinë. Ndaj ato edhe mbesin pjesë e panda